ka shumë emocione. Se fillim ta e të fillim. E kuptoj. Gjatë ta e, se dhe lidhëmi. Atmosferë, shiko, entusiasmi. Dhe lidhëmi me këta shtetë të qera, si dhe fëllim, pa emocione hishme se vret. E, a kuptoj të shaj ke bë Amerikës? E di. A ke lutë në bifëcia në, FBF-ia në. FBI. Kretë Amerikën komplet e ke lutë. Se nuk të thash. Shë. Erdi ky Escobari. Po, hajë. Më lutë me takuë. I kërë i thash, i kërë i thash, të regonë mua ti, asë nuk diurë, asë për Escobari, Esko, e kuptor. Dhe, shko të ka jo, juri kim të partija socialit. E di si u ka bëja pa jo, u ka në zika të tupi. Për të Escobari e vetë më shkallë, shakë i në vetë për Esko. Jo, jo, Escobari kërë amerikani. A, të është e Escobari. Ne, se ta e si shtash pa emocione. Me këtë dhe fillim, me kështë ta dhe lidhmi ma para? Shiko, e filloj me këtare thero të një, pastaj në Amerikë. Amerikë në fund. Në fund Amerikë. A lidhmi pra me këto jërgë të greshi, se në ashe e bërë në amiket, në. Për si? Me grekëto, pëse dhe atje? A se dite? Jo nuk e di. Uj, Allah, për pëse me ndëte se ndali rama si la e dvinë mavija i marë kështetit dvinë për zgjedhje, pëse? Për andaj që posë. Se kishte frek, kishte frek se a feqin nge këtëp të shqiptar të këshin se apitapin vëtën të e ndesh. Jo, e ke gabim, shiko. Për pëse si la? Se e pa të vini kërëtari ishte ish kërëtari. Nuk do vëtër, vërë, shko, e ke parasysh. Për si da, nesë. E filoj me, për s'ka flamur grek, e ta këshin vendesë. Flamur grek, jala, jo jemi se vetë me në përshat punë, se u bëshe 30 vjetë, a ma shumë, si shqiptartë, a kanë shku shqiptartë në gjëshi. Po. Kanë shku fmi, jënë bësh gjisha e hala jënë me presini kartë. A kuptati? E qëta janë? Me presini ka ija, se kese këpëta gëshisht. Nuk e, sashtë nuk e. Presini në gjë gëshisht dhe me thonë jeshile. Jeshile. Po, për jeshile atë i thonë prasit, preshi. Po, po. Dhe me thonë pras, presh, presini. Presini. A këpëtoj se, te nuk e di gëshishtë, në është ndërlikum, gëshishtja e ka prej ardhin nga gjuha Shqipe. A këpëtoj. Mos si thuj këto se a kja dure dhe nga blokoj delegatët. Uj, Allah. Te so të blokoj Amerika, te të blokoj ka delegatë e gëshishtë. Dhe ta e se, jëm veshë se ti jëm bë, më bë mishi kokër gruni, më ka hip maj fustani pje emocioneve. Jëm veshë, e në kasi vetëm për këtë dit të bukur, zëtë dit historike. Thethe, urdhno. Jesh shumë e bukur. Ti që do ditë jesh shumë e bukur për sot ke rezolise. E disi e. Më befasove me këtë bukurin tënde, me i bukurin e një zane mali. Aron bjeshke dhe jërë pishe. E shketa më një. Thethe, si një showgirl i vërtet je. Ti je si një star Hollywoodi. Thethe, nuk t'i kam ta, po t'i thash t'ari. Bravo t'qoft. A shketa për kujë, ma më shmene këtë. Ti them ato që kejke. A di se u reta u bëna gjithë kjo alamet femne, e gjithë shëto si kum kalu nërë këpuc, as njës mi ka thënë këto lafe si mi ke thënë te. A di si je, jesi a ju ki si t'hudhë shëren me hien tane. Thethe, po t'pashur, shiko. Ti e di që për pashun rëzdoj lisi për dhe. E shketa më në këji. Ne se finem se u grofë shumë si tu hata u bëhot. Për shnetje regjia më lidhi me ladhe me greshin një lutën. Për shnetje greshia, për shnetje. Kalimera, kalimera, ti kanis, kalimera. Kalimera, Qirje Thethe, Qirje Berisha, këtë nga Elatha. E shketa, Ameriko, e te cuts, për a vetëm te je ku jënë qertë? E nuk e ka të tjere, vetëm ne, vetëm une jamë. Për me qish milu ato dura, shtu asëm, veshna difta mura për milu durë të këtë. Qirja Thethe, për kushe të le këtu në Elatha të mbashe flamuri? E të qojnë e sto kakavia, fetë të kapim prej bithe për jashta. E, po ti... Qirja Thethe, ti me ndoj që në njëra qëri është flamuri i pëdesë, e së të alo qëri është flamuri Shqiperia!
Shë ajo të thonë me përpse... Ndalej durë që në mori bëndë. Ndalej durë njerë se në mori mend, për në shmendit, të pëse shaka bifa grekut ma shumë se bifa shqiptarve, si s'le flamurat e la, ose më bëket në evra të hajë. Mos të pëshirë, mos të pëshirë. A në gjë këtu, më mësuj më shiri, a shishë më tha e thethe, për thuj zënja thethe, se nuk përmendit litari shpërnet varmi, ta më revesh. Hajde të hajë. Filo, bëj pitjet, në qëfëse s'ke pitje, meri njërzit hipi avionit e në hani direkt për e Larbenja. Urdhëra ti, zojush, urdhëra. Qirje Berisha, ha? Kam e një pjetje për ti. E neve, emigrantët, kur do bëjmë i shtetas grek, se kemi 30 vite në Elada edhe s'po marim do të letrat, kartat. E ki, Edi Rama, nuk e ruan kolon fare. Kolon, që kolon. E të cutë, shau kjo kolon. Si ta thonë emrin të se s'pitëm, jala? Elpida me quajnë. Eshte bitha. Eshke, ta mere ku je. E te, a nuk keni emra shqiptar, ju si na veni emra greka, i manimend ma mërë. E në një? E në gjën? Ne, e të dëgjoj, në vrije me thonë në Shqipëria. Në vrije, o ti, Qirja në vrije. Ne, Qirje Berisha, kam e një pjetje. Falë mi. Qirja Thethe, makus. Makus, thot. Shë, thot. Makus. Nuk e di, nëse, falë mi. Makus, Qirja Thethe, me dhe gjo, makus, re. Të vjen zani me shkëputje, nuk... Shash me shkëputje zani, vjen shumir. Nuk të shëmën me shkëputje. Regia. Shët, të dëgjojmë shumir, zaja Thethe. Regia, hi. A, e s'to dhjalo malachizmeni, re. O, regia, hi shë mërdreshme, ha. Qëfe? Hiku, e shishirë. Jo këtë dhe mama për mund fëtë që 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 ërte. Ta, din me fëllë, as din me fëllë, ërte. E dhe fëmire, të këshim thë dy fjallë. Për shatë, këshim thënë për reta, hajmë në qasë. Nese, regjia, pra, të ndëruar telespektatus, ishim me shindra mira shqiptar nga Athinaja e Greqis, që mbështetëm fëltorën tonë. Faliminerit Athinaja. Po një ishte nga shindra mira. Për shatë, dresh, për shatë e dihun atë. Dato. Atëre, më bëni livjen me Itali, një lutëm. Shau, Italia, shau! Një minut, isha kjo himni italian? E! Ure, se kjo himni italian mu gatroni! Himni një italian e kënën mu harrema me të Italia me gazha! Jo, ose e gjë këtë kodë më duku të imaginoj si kur të bëhet gëllë e mrena! Edhe unë! A më të në të gjë! Për më duku si kur të futbol i kje! I thuj sa doli bilari! Për shnetje Italia si më një zhëni. Qa? Bene, ciao! Jala, si... Ku janë njerëzit tërte, a vetë e atë? A, ja, sotë, zonja Thethe, është ndeshja. E, këtu për besë, asë bukë nuk hajtë kur që le partita, e? E? Për, Milani, jala, sa ka dalë? Milani! A, e, për besë, unë jam për nga Pisa, e, nuk e di. Në gjë? Hik një pisha të kuje, sa të trajë kula maj kreka për të të vratë. Ama, no, e kjo është kula e pizës, e? Qëndron shtrenë për bashkë si doktori, forte doktore. Doktori të imë është keshën të se doktori o dretë, o si kula e lifelit, o si gjigandi rëdit. Êshtë si shpi... E, ha, ta he. Qëka? Je ku zhënë. Nese mpit. Ulemi. Mpit. A keni për të bë pitje? Urdhër. A, si. Atere, Karina signora Thethe, karro signor Berisha. Këta mërë ku je. Hishe regjia, hishe shkëputet lutem, shkëputet regjia. Ha? Qëka? Këti unë e ke frek me fëllë, si me Greqinë, si me Italinë, në shmenë në burë. Ta, din me fëllë, as din me fëllë, në tërblun kretë. A di si apuna, më smermi ma me këta se në lëdhen, a hikim direkt në Amerikë. A ti e kam e shumë emocion. A që tu bënë amë. Në Amerikë, shkonë. Jo, do t'i futemi si kalitrojës Amerikës. Se me ndoni se nuk futë e Sali Berisha. Sali Berisha mua, ej. E, normale. E, mirë.
Etju. Amerika. Shket. Sa entuziasme, Berish. Hej! Hej, Amerika! Hej, people! New Jersey! Hej, mother, father! Together forever! Shefe, entuziasme! Shket, ta përni ku je, shefe, si mu bëmishi. Për shnetje, ju faliminerit shumë, si keni marrë sëtë pjesën këtë foltore, faliminerit, sepse ishit ju, si i tregut, me gjestin të uj, ja bët Amerikës 8 me di, faliminerit. E faliminerit sepse me pjesëmarrjen tuaj ju i tregut veni së rrosit e në qeverisë amerikane. I love you so much more. Faliminerit, love you. Ta hang, si kur jeni hip një avionit e nesit direkt për Air Albania. Faliminerit, Amerika, love you so much more. Love you. Hapa e Berisha entuziasmi. Qa prane, Thethe? Të t'lutem shumë, për t'lutem shumë t'ari. Pëse shake, jolla, shë dëshme. Po, s'fale fare, do t'hem dy fjallë. Jolla, për t'i ka tre mu i gëmë për ditën të asu ledhe. Për t'i thosha që... Shë dëshme, thënë, ha? Për Lulli e ka dhi, dhe the, Lulli, ikë Lulli. Ta e ma të rëgë mutë, ja, se di. Shiko. Lulli me shpata për muri. Jo, përse u ngro këj që, erdi e skobari dhe e takoj, e tani ka marrë kraku, tora bëjo. Të hanër, duha të jemë zyrë. A të thëmë një gjë? Vështërësit të tjila, urdo. A e di se jetë shaj si ke për të ndru në qeverinë Amerikanën. Vetëm pite e ka për të ndru në qeverinë Amerikanën. A thue? Normale. A tjere, Thethe. Me lejo të përgëzoj nga zemra. Faliminerit. Pytë foltore të dedikoj ty. O, zotinat, faliminerit. Në qoftë se rethene do të sjeli qy. Unë mos të bëjmë kërëministri Shqipërisë, se nuk e kam problem. Se unë nuk luftoj për pushtet, dhe jo si shtot njësa për interesat personalet të mija. Në asë që mënyrë, për interesat të mija, ashtë gjukata franceze që ka për t'i tregu vendin, blikerit. Kjetve. Kam për të bëjt ty, zvandës kërëministri do bëjt i lirin. Faleminderit. Shkoj vëte. Faleminderit, minu kapshin. Just you.